Largimi nga Kosova nuk është i lehtë për mërgjimtarët që qëndruan në Kosovë për pushime. Kjo jo vetëm nga malli për Adheon, por edhe nga pritjet e gjata posaçërisht në pikalimin kufitor në Merdare. Pritjet për të dalë nga Kosova këtu përmes pikalimit kufitor në Merdare zgjasin deri në rreth 4 orë, derisa kolona është e gjatë deri në rreth 1 km. Alban Dauta, i cili po udhëton bashkë me fëmijë të vegjël, nuk është fare i kënaqur me kapacitetet operuese që momentalisht ofron pika kufitore në Merdare. Faktikisht, veç një sportelo të punuam, tonë kja kolion, vanesa shumë par syje nuk po di pse. Zakonisht këtë bohët e godin fluksi mërgjimtari, shkon një mjave dhe dy sportela tjerë. Una që mi jetë pak ma shvet, më s'me lëmë me pritë koliona këto, prej të 5 orë, prej të Serbia, anaj në Kroaci. E për mërgjimtari të tjerë, pritja nuk është fare problem. A mo kemi kalu shumë për vitë lindje kur shkon një avlen, edhe me pritë të gjitha, çka me bo, për shkon vend tonin. Jo, se kena ina të bota në konë mua betë të kesh edhe kena gjajtë nëjë dhe muzika kështu. Duhet, më pos pak durim, ka dalole, për jes puna. Ndërkohë, policia Kosovës për shkak të pritjeve të gjata në Merdar, në përmjet një njoftimi ka kërkuar që bashkat dhetarët të shfrytëzojnë edhe pikat e tjera me Serbin si që janë Muqibaba, Jarinja, Bërnjaka dhe Mutivoda, në të cilat pika ka më pak pritje, e ndërsa në orët e mbrëmjes nuk ka pritje fare në të shumtën e rasteve.